Qeshilltarja lokale e Bashkimit Evropian Ketish në Burgure ka quajtur përpjekje të dështuar konferencën e fundit të presidentit serb Aleksandar Vučić lidhur me Kosovën. Vučić në konferencën e mbajtur një javë më parë popullit serb ia përcolli 7 kërkesat, të cilat i vlerësoi si parakushte domosdoshme për një përparim domethënës në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Fillimisht ishte paralajmëruar se Vučić do të shpallte pushtimin e veriut të Kosovës, por ai tha se nuk ekziston asnjë zgjidhje kënaqshme për serbët për problemin e Kosovës. Sipas aktivistës nga Austria, kërkesat e presidentit serb nuk intereson askujt, posa marionetave të tij. Përmes tyre, siç ka thënë Schneeberger për gazetën Bota Sot, Vučić po synon të shkaktojë trazira dhe të mënojë punën e qeverisë së Kosovës. Kushtet e Vučićit janë një përpjekje e dëshpëruar për ta bërë veten të duket i rëndësishëm, por kërkesat e tij nuk intereson askujt në Republikën e Kosovës dhe as shumicës së serbëve, përveç kukullave dhe marionetave të tij. Të bërtiturat e tij nuk u ndihmojnë as pak serbëve në Kosovë. Ato shërbejnë vetëm për të shaktuar tradësira dhe për të minuar punën e qeverisë në Prishtinë. A i bërte veçanërisht me zëtë lartë sa e që kushtet në Kosovë ndryshojnë në atë mënyrë që a i të humbas ndikimin ose të normalizoj situatën. A i dhe miku i tij Putin nuk e pëlqen as pak këtë ka deklaruar këshilltarja në PM. A ju më tej ka kritikuar dhe përëndimin se nuk po e sheh që Vučići dhe presidenti rus Vladimir Putin po e përshkallëzojnë situatën. Por si pas saj, përpjekja presidentit serb që ta paraqes Kosovën të keqe është vetëm një iluzion.